Përshëndetje shenja peshores, kjo është panorama e interpretimit javor. Pas lutjes dhe meditimit, kartat i ndapa në 4 sfera jetësore, të cilat janë gjendja juaj, familja, dashuria, puna dhe një prizmë orakull. Në gjendjen tuaj personale kemi 5 shkopin, 2 shkopin në të kundërt, 6 monedat në të kundërt, 8 kupat. Në planin personal, java nis me 5 shkopint, që tregon një person që po lodhet ose është lodhur nga konfliktet e jashtme ose të brendshme. Mund të ndiheni të tërhequr në drejtime të ndryshme, pa qenë plotësisht të sigurt për hapjen e ardhshëm. 2 shkopint në të kundërt flet për hezitim, vonesa ose frikë nga ndryshimi, ndërkohë 6 monedat në të kundërt flet për çekuilibër, ose po jepni më shumë se sa merrni, ose ndiheni të pavlerësuar, duke mos marrë asgjë. Kulmi vjen me 8 kupat, sepse kjo është karta e largimit emocional ose e largimit fizik nga dikush apo nga diçka. Dhe kjo vjen si pasojë e një situate që ndoshta nuk e ushqen më shpirtin tuaj dhe është koha të kërkoni diçka më të mirë. Kartat këshillojnë të mos qëndroni aty ku energjia juaj shpërdorohet. Zgjidhni atë që ju sjell paqe. Kalojmë në familje. Në familje kemi 3 shpatat, djalli, 9 monedat, faqa kupave. Në familje, energjia flet për nuanca shërimi. 3 shpatat tregon plag, zhgënjime, ose fjalë që kanë lënduar ose lëndojnë. Djalli tregon lidhje toksike, modele të përsëritura, ose situata ku mund të ndiheni të bllokuar. Por më pas energjia ndryshon. 9 monedat sjell pavarësi, vetëvlerësim dhe një ndjenjë stabiliteti personal. Faqa e kupave hap derën për pajtim, për butësi, për falje, ose për një komunikim më të ndjeshëm. Duket sikur dikush po fillon të çlirohet nga një barrë emocionale dhe po krijon hapësirë për një energji më të ëmbël. Për disa nga ju, mund të ketë një çlirim nga bllokimet emocionale dhe komunikimi i ngecur që ndoshta e ka mbajtur familjen në tension. Kartat këshillojnë të mos lejoni që plagët e vjetra të përcaktojnë marrëdhëniet e sotme. Kalojmë te dashuria. Në dashuri kemi vdekja, 8 monedat, njeriu i varur, 5 kupat. Për 5 kupat unë luta të kem një sqarim dhe më ra karta me 3 kupat. Në dashuri, vdekja tregon fundin e një faze. Mund të jetë fundi i një pritjeje, mund të jetë fundi i një mënyre të menduari, ose mund të jetë fundi i një dinamike që ndoshta nuk po funksionon më. 8 monedat tregon përpjekje. Dikush po mundohet të rregullojë, të ndërtojë ose të kuptojë më mirë situatën. Megjithatë, njeriu i varur sjell pezullim, gjërat nuk ecin me shpejtësinë e dëshiruar. Mund të ketë pritje, sakrifica ose nevojë për të parë situatën nga një këndvështrim tjetër. 5 kupat në fund flet për trishtim, zhgënjim ose fokusim tek ajo që është humbur. Por kjo kartë ka gjithmonë një mesazh të fshehur që thotë se jo gjithçka është humbur. Ka ende mundësi që nuk po shihen sepse vëmendja është e përqendruar te dhimbja. 5 kupat në dashuri duket se lidhet me një zhgënjim emocional ose një situatë nga e kaluara që ende lë gjurmë në zemrën tuaj. Me 3 kupat si kartë sqaruese, kjo mund të ketë lidhje me një person ose me një afrim ose me një pajtim të pritur ose me një marrëdhënie ku ka pasur ndjenja pozitive, por që nuk ka sjell rezultatin e dëshiruar. Pra, duket se lidhet me një zhgënjim ose keqardhje të së kaluarës që ju bën ende të jeni të kujdesshëm ose të kujdesshme, por mbi të gjitha të mbroheni emocionalisht. Kartat këshillojnë të mos kapeni pas asaj që ka humbur. Përqendrohuni te ajo që ende mund të ndërtohet. Kalojmë tek puna. Në punë kemi faqa e shpatave, 4 shpatat, dielli, 9 shpatat. Në punë, faqa e shpatave tregon vëzhgim, mësim dhe mbledhje informacioni. Mund të ketë lajme, komunikime ose nevojë për të analizuar me kujdes një situatë. 4 shpatat flet për një periudhë qetësie ose për një pauzë të përkohshme.
Më pas kemi kartën e diellit. Dielli është shumë pozitiv. Dielli sjell qartësi, sukses, njohje ose rezultate më të mira nga sa prisnit. Por nëntë shpatat tregon se mendja juaj mund të vazhdojë të shqetësohet edhe kur situata është më e mirë nga sa duket. Kjo kartë shpesh flet për ankth, për mendime të tepërta dhe skenar negativ që ekzistojnë më shumë në mendje se sa në realitet. Kartat këshillojnë të mos lejoni që frika t'ju errësoj sukseset që po shfaqen ose që mund të shfaqen. Kalojmë në prizën Oracle ku kemi zemërimi. Zemërimi nuk është domosdoshmërisht një paralajmërim negativ, sepse zemërimi ju thërret për emocionet që mund të jenë të shtypura, për zhgënjime ose padrejtësi që nuk janë shprehur. Zemërimi këtu duket si një sinjal që tregon se një kufi është shkelur ose se një nevojë e rëndësishme ndoshta nuk është përmbushur. Paçi.